Përshëndetje gjithve, mirë se ju gjej. Unë jam Barbara Doda, jam arkitekte me profesion dhe kam vërtet përnder të jem këtu mes jush sot. Por ndryshe nga Zoti Berisha, nuk do flas shumë për atë që PD-ja ka bërë në të shkuarën. PD-ja ka bërë shumë, dhe shumë nga arritjet e Partisë Demokratike dhe të vendit ata shohen me ne, me ekipin e Partisë Demokratike. Do ta respektoj gjithmonë të kaluarën e Partisë Demokratike pikërisht për shkak të jush, për shkak të njerëzve që kanë ndjekur këtë parti dhe kanë qenë besnik të saj ndër vite, edhe në ditë vështira, edhe në ditë të mira. Por sot në këtë sallë dua të flasim për të ardhmen. Partia Demokratike ka shumë probleme. Unë do doja që mos ishte ky realiteti. Edhe unë do doja që Partia Demokratike të mos ishte një parti autokratike, një parti e mbyllur, një parti e vjetër, jo nga mosha, por nga sjellja. Një parti ku nuk ka mundësi, nuk ka meritokraci. Por realiteti do pranuar për ta ndryshuar. Unë, siç e thash, jam arkitekte me profesion. Prandaj pjesën emocionale dhe atë racionale i kam njësoj të forta. Ai sa kam dashur artin dhe pikturën, ai kam dashur dhe matematikën dhe fizikën. Por dashuria ime e verbër për PD-n dhe besimi pa justifikuar ndaj kryetarit të saj ka kohë që ka mbaruar. Unë jam këtu sepse shpresoj që PD-ja do të jetë shpresë për rinin, do jetë e pranueshme dhe e pëlqyeshme për të rinjt. Unë jam këtu sot sepse Zoti Berisha ka premtuar që Partia Demokratike do të jetë moderne, e hapur dhe me integritet. Shpresoj shumë që Zoti Berisha mos na zgënjej. Unë jam këtu sepse shpresoj që Zoti Berisha do mendoj për PD-n e të ardhmes dhe jo për pushtetin e tij personal, siç ka ndodhur më parë. Unë jam këtu sepse besoj që në PD do të ketë vend për intelektual e profesionist suksesshëm. Unë jam këtu sepse mendoj që PD-ja e nesërme do jetë këtë ndryshe nga kjo PD. E kam qartë se për të parë PD-n që unë dua, do duhet shumë kohë, shumë punë e mbi gjitha shumë njerëz. Por unë jam e gatshme të vë kohën time në dispozicion e të punoj për një parti demokratike, vërtet demokratike. Uroj që në këtë sfidë të bashkohen sa më shumë të rinj, për të mos qenë e vetme. Ju falenderoj dhe ju uroj suksese.